Këtë të martë, televizionin sot shtatë realizoi një vëzhgim në disa nga pikat e shitjes së druve të zjarrit në Pogradec. Ajo që bie në sy është mungesa e lëndës së parë të saj. Tregtarët shprehin jashtë kamerave se ka vështirësi në sigurimin e druve. Çmimi është 50 deri në 55 mijë për metër kub, ndryshe nga viti që lan pas, ku 1 metër kub dru kushtonte 40.000 lekë. Banorët e qytetit shprehin se ata e sigurojnë lëndën drusore në verë. Ndërkaq, dimri në qytet po zgjat dhe lënda drusore është drejt fundit. Ndaj në mungesë të saj, banorët e shohin energjinë elektrike si një mundësi tjetër për tu ngrohur. Unë i marr shpejt drut nga hera. Se tash i shtrëngtojnë. Ai që ka paranë, e merr, ai që se ka, do të marrë tash. Dimri gjatë i vështirë. Bëjmë për çfarë pastaj do ngrohemi me korrent. Situata është e vështirë, bir. Nuk kemi shtremi. Për ne plejt të moshohet, janë të vështira që të pensionit e mënyra jetesës që jetojmë. Stina e dimrit në qytetin Breg Liqenor është shumë e ftohtë, por jo të gjithë qytetarët kanë mundësi të sigurojnë lëndën drusore që në verë.